është përcjell me një lloj abstenimi të votuesve të saj, se ka ndashtë ta shohin zotin Kadri Veseli si mandatar për kryeministër, dhe mas pak të ta shohin zotin Haradinaj. Mirë, por të mendoj që kjo PDK-ja e ka lutur që po kjo gjuh që po përdoret prej dikujt me të cilën kem bashkëpunu dhe prej dikujt i cili kërkon nder prej PDK-s që një herë ta votojnë, tregon që mas pakti e meriton që da ketë mbështetjen e Partisë Demokratike të Kosovës. Do të thotë me këtë çësje, natyrisht që s'ka votë prej PDK-s, por nuk ka votë jo vetëm zoti Haradinaj. Ka votë zoti Haradinaj nga PDK-ja për president. Da, ne ja kemi bërë çartë të zotit Haradinaj, do të thotë un kam pas një takim me zotin Haradinaj, ja kam përcjell qendrimit të Partisë Demokratike të Kosovës. Kur ka ndodhur ky takim? Para dy javësh. Po nuk duhet që të hy në detajet të... Ja keni bërë qartë se nuk ke votoni për president. A, ne ja kemi bërë qartë zotit Haradinaj, zotit Mustafa, zotit Limaj, të gjithve që kushdo që dëshiron që ta ketë votën e Partisë Demokratike të Kosovës për ta zgjidhë presidentin, dhe ne duham që të ndihmojmë dhe të që zgjidhë presidentin Kosovës, ne mund të votojmë vetëm një kandidatit cili propozohet prej Partisë Demokratike të Kosovës dhe asë këtë tjetër. Pra qëndrimi PDK-së është që vetëm një kandidat që propozohet PDK-ja mund të marë votat edhe të PDK-së për president, jo i partive të tjera. Kjo është qëndrimi që kemë si Parti Demokratike pas një debatit që kemë pas të gjatë mbranda për mbranda strukturave të Partisë Demokratike të Kosovës. Nëse kolegët të cilët janë në koalicion qeveritar, janë në gjendje që ta zgjedhin presidentin pa mbështetjen e PDK-s, për neve është në rregull, po nëse dikush kërkon prej PDK-s që ne në fakt të votojmë për një kandidat, atëherë kandidati duhet të propozohet prej Partisë Demokratike të Kosovës, dhe vetëm këtë formë, vetëm këtë njërë, ne mund të votojmë, ne mund të marrim pjesë votim në kuvend të Kosovës. Ta qartësojmë.